Kreu i Akademisë së Shkencave të Kosovës, Mehmet Kraja, ka mbajtur në Bibliotekën Kombëtare në Tiranë ligjëratën me temë Letërsia e Shqipërisë dhe Letërsia e Kosovës, ku ndalën letërsinë dhe dallimet. Letërsia e Kosovës dhe letërsia e Shqipërisë janë një në këtë pikpamje, sepse funksionojnë brenda një gjuhe, por janë dy përvoja letrare. Këtë duhet ta themi më një herë, që mos krijojmë iluzion për një tërësi, kohezioni mund të shkojë Për te i gjuhës në shkënderit të ideja. Gjuhës Shqipe ka variantët e saj, letërsia Shqipe ka përvojat e saj. Ndërsa gjukon që jemi një popull i vogël për të zhvilluar dy letërsi e dy kulturat të ndara, Kraja vërën se absurdi undikua politikisht në një kohë identitetesh politike të detyrueshme. Nuk është vetëm gjuha, por me gjitha te aty mbetet një ajonia temelore dhe cilës ne kemi zhvillu diskutimet për një kohë gjatë. Ndo njëherë jemi marvesh, ndo njëherë edhe nuk jemi marvesh, por në përgjithsi ka pas edhe keq kuptimet. Keq kuptimet kanë konsistu në faktin që letërsia e Kosovës është konsideru si letërsia e një gjuhë të pa mjaftushme. Me gjitha të ndryshën nga Shqipëria, Kosova pas 1956-ës, si një vend në ndikimin Jugoslav, doli nga dogma e realizmit socialist dhe u njoh me rryma letrare të perëndimit një kohësisht me Europën. Me 1964 vihet në pritjet të Godos, e Beketit vihet në Paris, dhe 68 ne kemi shfaqen Prishtinë. Por malli për tokën e premtuar duket se pati ndikimet e veta jo aq të frytshme. Letërsia e Kosovës një sy e bante gjithmonë nga letërsia nga Shqipëria. Prandaj letërsia e Kosovës kishte autor që kultivon realizmin socialist sikur të ishin në Tiranë. Vitet 90 ne u njohëm, faktikisht. Por u rinjohëm ndonjëherë marë, ndonjëherë mrapsht. Ndërsa autorët shqiptarë që dilin nga dogma dënoheshin ose u ndalohej botimi, tek autorët në Kosovë bashketonin realizmin socialist dhe rrymat e reja.